Për situatën e veri kanë reaguar edhe partitë opozitaret e cilat i kanë dhenë bështetje qeverisë për gjendje në veri e gjithashtu kanë kërkuar përgjëtësi për masat reciproke. Opozita i kanë dhenë bështetje të plotë policisë e cila po bënë punë të shkëllqyëshme në mbrojtjen e sovranitetit. Vendimi qeverisë Albin Kurtit për masën e reciprocitetit me targa ndaj Serbis, kur provokimet nga palja Serbe po vazhdojnë ka kamar për kraje nga partitë opozitare në Kosovë. I pari për dëkës me mli krasni ka kërkuar më shumë unitete e koordinim. Në e qeverisjes, gjithmonë është e udhës që për vendimit të rëndësishme të ketë koordinim dhe strategjit të qëndrueshme, por vendimit legjitimit të institucioneve të Kosovës janë vendimit sovrane të shtetit të Kosovës të cilat nuk mund të blokohen, e mbi cilat nuk mund të instruktohet kërcenimi mbi shtetin tonë, sulme ndaj institucioneve tona, si që në 24 orët e fundit, shëqruar me akrobacione aerore të Sërbis për gjatë kufirit nuk duhet lejuar. Për kraje qeverisë të Kosovës për situatën në veri të vendit i ka dhënë edhe kryetari LDK-s Ljumir Abdi Gjiku. Mbi të gjitha, si LDK kemi shprejur ga dishmërin e plot për të ndihmuar në të gjitha kapacitetet që kemi, qeverin e vendit, gjendja tensionuar në veri kërkon unitet të plot, prandaj propozoj që Kryeministri të mbledh spektrin politik në vend, tëftoj partit parlamentare në takim, pozit e opozit pa dalim, në mënyrë që të shfrytëzojmë të gjitha kapacitetet tona, vendore të jashme për të mbrojtur interesat tona shtetërore sot. Mbështetje për policinë dhe institucionet ka dhënë edhe i shkrym njistri njëherë shkrytari Akës Ramush Haradinaj. E mbështes fuqishëm policinë e Kosovës dhe institucionet e vendit të cilat janë vënë në mbrojtje të rendit dhe ligjit, provokimet e sërbëve në veri janë të projektuara në Beograd dhe në Moskë, E Prishtina duke mos rënë prej e këtyre provokimeve, duhet të jetë e vendosër në mbrojtje të qenësisë saj. Situatë serioze dhe të rëzik shme në veri të vendit i ka cilësuar edhe i shkryo ministri e i shkryetari i LDKs si Mustafa. Ky fundit pati kritika për liderët shtetror që gjinde në vizita zyrtari ashtë shtetit. Mustafa ka bërthiri e të mbjidhet kshili i siguriz të ndërmerën masat e nevojshme duke u koordinuar me partnerët e Kosovës i si Shëbëa, BEE.